Njërish policë francez raportohet se ka shfrytzuar një letër të lënë para se të vriste veten, për të njoftuar se ishte vrasës si femë keq, Le Grele. 59-vjeçari që është identifikuar vetëm me emrin François, mori një mbi dos pilulash të mërkurën, pasi u mor më herët në pyetje për një seri përdhunimesh dhe vrasjesh që ndodhen mës viteve 1980-1990. A i duhet i nështrohe një testi ADN-je për të provuar lidhjen e ti, por u gjeti pajet në një qytet bregdetare afër Montpellierit në Francë. Mediat lokale raportuan se a i ishte i martuar dhe kishte dy fëmijë. Tani po kryhen teste në trupin e ti. Vrasës i Le Grele e mori emrin nga mediat franceze për shkak të shenjave të dallueshme që dëshmitarët thonin se i kishte në fytyrë. Vrasjet që përfshin dhe përdhunimin e më pas vrasjen në 1986 të Cecil Blosh, një 11-vjeçare nga Fontainebleau, tronditën vendin atë kohë dhe ai u bë një nga rastet më të përfolura të pazgjidhura. Cecil ishte raportuar e zhdukur nga nëna e saj pasi nuk u përgjigj në telefon, kur ajo i kishte marrë për ta pyetur nëse ishte kthyer mirë në shtëpi. Kur ajo telefonoi në shkollën e Cecil, ju tha se vajza nuk ishte shkuar fare atje. Trupi i saj më pas u gjeti mbështjellë nga një tapet në bodrumin e shtëpisë ku jetonin. Vllai i saj kishte thënë se kishte parë një burrë me shenja në fytyrë në ashensor ditën e krimit. Më pas u konfirmua se ajo ishte sulmuar seksualisht. Kampionët e ADN-së kishin lidhur agresorin edhe me dy vrasje të tjera dhe me 6 përdhunime.